Shoqatat e gazetarëve përsërisin qëndrimin e tyre kundër projekt ligjeve të propozuara nga qeveria që synojnë të rregullojnë mediat online. Sipas tyre, kjo do të çonte në një censurë të mediave dhe rrezikon ta kthej Shqipërinë në një vend jo demokratik. Nëse majoranca socialiste do të miratojë këto dy projekt ligje, demokracia jon hibride do të rrëshqasë drejt nivelit të regjimit totalitar. Kjo pasi në vendet demokratike ligjet synojnë të mbrojnë qytetarët nga qeveria dhe qeveria nga qytetarët. Pretendimin se qeveria është mbështetur tek një model kroat në hartimin e këtyre projekt ligjeve, sipas vetë gazetarëve nuk është i vërtetë. Në qoftë se kryeministri vazhdon me gjuhën arrogancës, unë mendoj që ne kemi një shembull të mirë se si mundi përgjigjemi, që është rruga studentëve. Pra, po jo duke dalë në rrugë, por duke e bojkotuar dhe duke e injoruar atë. Unë mendoj që gjitha mediat, në qoftë se ai e kalon këtë ligj, të gjitha mediat do ta bojkotojnë, atëherë ta shohim nëse kryeministri do jetë dakord që të mos duket, qoftë edhe për një ditë vetëm në asnjë ekran, do të mos dalë në asnjë portal. Sipas tyre, nëse qeveria do të tentojë të mbyll gojën mediave, edhe këto të fundit do t'i përgjigjen me të njëjtën monedhë. Që në ligj që supozon të bllokoj gënjeshtrat online, vetë ligji është i ndërtuar me një gënjeshtër të madhe. Nuk ka asnjë model kroat. Ky nuk është i bazuar me një model kroat, sepse në Kroaci është vetë rregullimi. Nuk ka asnjë lloj modeli të tillë në Kroaci.